Rikthehemi studiot në nderuar teleshikues, na është bashkuar zoti Vangjel Dule, kryetari i Partisë Bashkimin për drejtat e Njeriut, i cili dalet i ka të rralla, por kur del. Mirë se ardhët në studio, zoti Dule. Mirë se ju gjej. Kënaqësi, në datë 26, pra vetëm përpara gati pak më shumë se një javë, ju kishit një dalje në konferencë për shtyp që më të rrojë vëmendjen sepse ngritet në morin e gjërave që po tërhiqnin vëmendjen në përditshmërinë tonë, presidenti me agjendën e tij, koronavirusi nga ana tjetër, rimëkëmbja, rindërtimi nga tërmeti nga ana tjetër, ju tundet këmban alarmit për çështjen e pronave. Ndërkohë që dje ka filluar diskutimi në parlament për ligjin e pronave, sot kemi pasur ne një material shumë të mirë, të cilin do ta kemi mundësi ta ritransmetojmë më vonë të shoqatës pronësimi e drejtësisë zoti Myshit Vorpsi që e kundërshtojnë këtë projekt ligj. Mund ma shtjelloni edhe një herë për çfarë arsye ju keni kontestimet tuaja? Duhet të theksuar se pikërisht në momentet të tilla, kur jeta politike është të jetë e ngarkuar me çështje shumë të rëndësishme për fatet e Republikës, të shtetit të së drejtës, të demokracisë, të integrimit, qeveria vjen në mënyrë okulte dhe fut në procedurë parlamentare një ligj shumë të rëndësishëm, i cili prek interesa të një numri jashtëzakonisht të madh të qytetarësh të Republikës dhe ka të bëjë me çështjen madhore të pronës. Është ligji për procedurat përfundimtare e të tjera, por për teleshikuesit tanë ta theksojmë ligji i pronës, ligji për pronat. Ka pasur një draft, i cili ishte miratuar në kuvend dhe ishte çuar në Komisionin e Venecias me qëllim që të mirej mendimi. Komisioni i Venecias bëri rekomandime të caktuara në lidhje me këtë ligj. Dhe në një kohë që të gjithë prisnin që të fillonte një konsultim intensiv me grupet e interesit, me shoqatat e ndryshme që përfaqësojnë pronarët e vërtet dhe jo ish pronarët, siç thuhet shpesh, sepse me termin ish pronar nuk kupton se janë zhveshur nga prona e tyre, në një kohë që ligjërisht janë pronarët e vërtet, dhe duke i anashkaluar të gjitha këto grupet e interesit me një procedurë e cila ishte e përshpejtuar krahasuar me atë që pritej, sepse ishte një procedurë që përfshinte edhe këshilltar ndërkombëtar, të organizmave ndërkombëtare apo edhe të shteteve të ndryshme në këtë proces. Rrjedhimisht pa marrë parasysh mendimin e grupeve të interesit, futet në procedurë parlamentare, duke marrë pjesërisht apo duke ignoruar rekomandimet e Këshillit të Europës. Pa dashur që të hyj detajeve, se kemi të bëjmë me një projekt ligj me mbi 80 nene, dëshiroj të theksoj thelbin, se jo vetëm që nuk zgjidh problematikat e një seri ligjesh të mëparshme në lidhje me pronën, po krijon edhe hapësira të reja, abuzimi për qeverin dhe strukturat të emëruara dhe në shërbim të qeverisë që lidhen drejt për së drejti dhe kanë për objektiv çështjen e pronave. Kjo është tepër e rrezikshme. Kufizon të drejta edhe të pushtetit vendor, por në të njëjtën kohë edhe të sistemit të drejtësisë. Konkretisht zoti Dule, më falni që më ndërpres për njerëzit që ju ndjekin dhe që e din që ju jeni zëdhënës i grupeve që jo gjithmonë gjejnë janë të zëshme. Është ngritur shqetësimi pronave në bregdet. Si dhe sa i prek qytetarët e bregut ky ligj? Që ty pjesë konkretisht, prandaj. Po, do t'ju them konkretisht pasi fillimisht të shpreh edhe një pakënaqësi që na është shprehur si Parti Bashkimi për të drejtat e Njeriut, se para konferencës së shtypit u përpoqëm dhe patëm takime me disa grupe interesi, me qëllim që të marrim dhe mendimin e tyre, dhe patëm një vërejtje ndaj partisë sonë se gjithmonë i keni mëshuar fort çështjes së pronave ekskluzivisht në zonën e Himarës dhe nuk jeni shtrirë në të gjithë Republikën. Po ne e kemi ngritur edhe në parim çështjen e pronës dhe do insistojmë ta ngrëmë edhe në parim, duke mbështetur interesat e ligjshme të gjithë qytetarëve të Republikës, por edhe në veçanti të banorëve të zonës së bregut, sepse aty për gjykimin ton kemi një zgjedhje strategjike
të kryeministrit dhe të qeverisë aktuale që ka për synim tjetërsimin e statusit pronësor në gjithë bregun e jugut, të Jonit dhe pjesërisht dhe të Adriatikut, në dëm të pronarëve të ligjshëm dhe në favor të interesave të caktuara biznesesh që janë afër kryeministrit, klient të tij. Investitor strategjik, ta ashtu quajturit investitor strategjik. Shikoni se është pak edhe termi, por edhe procedura që parashikohet nga kuadri ligjor tepër abuziv, sepse me këtë term synohet që të vihet në mënyrë të paligjshme në kontroll një pasuri jashtëzakonisht e madhe, duke dëmtuar interesa dhjetra, qindra dhe mijëra familjesh, sepse parimi i kësaj qeverie është Vete Ali dhe Vete Kadi. I kësaj qeverie ju ndërpres kujtoj këtu një histori që lidhet shumë me bregun, që është ardhja e Club Medit. Club Medit e Arne është, le të themi, klubi i pushimeve më i njohur në botë, ai që demokratizoi pushimet në vitet 60 dhe që i bëri pushimet aksesueshme për shumicën dhe që ka një prestigj. Kur të vjen Club Medi është si të vi Coca-Cola, McDonald's-i, ku diun se çfarë. Është markë ndërkombëtare. Zoti Xhafo, po më kujtoni. Dhe historia fillon që me qeverinë e zotit Nano dhe u bllokua për një çështje pronësie. Dhe sot që flasim, një nga gjiret më të bukur të bregut të jugut, ka Komea, nga i cili mund të aksesosh vetëm me varg, qëndron i mbyllur nga toka. Më lejoni t'ju risjell në vëmendje se personalisht kam qenë i pari që kam ngritur zërin kundër atij investimi gjatë kohës së qeverisjes Nano, në një kohë që ishim pjesëtar të koalicionit qeverisës. Përse? Për të njëjtën arsye që ndodh edhe sot. Duke përfaqësuar se unë nuk jam as banor i bregut dhe as pronar në asnjë centimetër katror të bregut. Por, duke përfaqësuar interesat atyre njerëzve në shkallën që na i kanë besuar ne si Parti Bashkimi për të drejtat e njeriut, dëshiroj të theksoj se ata janë pikë së pari më të interesuarit për zhvillimin e turizmit në zonë. Por, nuk mund të ketë zhvillim i cili abuzon me të drejtat e pronarit të vërtet. Pas deklaratave të një pasnjëshme në vitin 2004-2005, në lidhje me investimin e Club Medit, kam pasur debate shumë të gjata me diplomatë të vendeve të caktuara që mendonin se prekeshin dhe cënoheshin interesat e bizneseve të vendeve të tyre në vend. Dhe më dhanë plotësisht të drejtë, pasi bëm një radiografi të plot të asaj që po ndodhte. Dhe pse është tërhequr Club Med? Club Med ishte tërhequr sepse u ndërgjegjësua se synimet e qeverisë ishin që i gjithë investimit të funksiononte duke neglizhuar interesat e pronarëve të vërtet dhe të komunitetit lokal. Dhe për asnjë biznes serioz, në asnjë vend të organizuar të botës, nuk kryen investime në qoftë se ato kanë përballë dhe krijojnë kundërvënie me komunitetin lokal. Rrjedhimisht, fatin e kësaj historie do ta kenë të gjitha ato biznese që do të bien pre e politikave të kësaj qeverie që dëshiron për arsyet e veta dhe interesat e veta abusive që t'i vë ata në një kundërvënie me komunitetin lokal. Ekzistojnë të gjitha mundësit që të zgjidhet çështja e pronës dhe pasi të zgjidhet çështja e pronës me ritme shumë të shpejta në kuadër të interesit të përbashkët, pronar të ligjshëm, investitor të arrijnë zhvillimet që pikë së pari i duan ata që jetojnë aty dhe që përpiqen për ditë të krijojnë hapësira më të mëdha për bizneset e tyre. A rrezikojnë banorët e Himarës, banorët e Jalit, që të kenë të njëjtin fat si banorët e Nivicës, të cilët nuk mund të aksesojnë sot pjesën ku ishte menduar të bëjë Club Medi? Besoj se rrezikojnë edhe më tepër sot, se politikat e qeverisë sotme janë shumë më agresive krahasuar me ato të qeverive Nano të vitit 2004-2005 apo edhe të qeverive të mëvonshme, se patëm edhe në vitin 2007 një përplasje me qeverisjen atërshme në Jal, që edhe atëherë kemi qenë në koalicion me ta, por e vërteta është e vërtet dhe interesi njerëzve që përfaqëson vetëm mbi gjithçka. Njerëzve të bregut, u mungojnë dokumentat që vërtetojnë pronësinë e tyre mbi pronën? Ka disa kategori. Në radhë të parë, ka njerëz të cilët kanë një dokumentacion të plotë në lidhje me pronat e tyre.
dhe që prej vitesh mashtrohen në zyrat e shërbimeve publike me qëllime të caktuara. Nuk mund të regjistrojnë pronën e tyre, duke u nxjerrë lloj-lloj pengesash. Po krahas kësaj ka edhe probleme të natyrave të tjera. Janë në të gjithë Republikën, dua ta theksoj këtë gjë, që qytetarët që ndeshen me probleme në lidhje me regjistrimin e pronës, por masiviteti i këtyre rasteve në zonën e Himarës, të Nivicës dhe të gjithë bregut të Jugut është krahasimisht shumë herë më i madh se në zonat të tjera të Republikës. A mund të shpresoni ju tek mbështetja e partnerëve tuaj në Greqi që t'i bëhet presion qeverisë shqiptare, ose a do ta ushtroni ju këtë kartë tek e fundit, që ata t'i bëjnë presion qeverisë sikurse ka ndodhur herë tjera për t'u tërhequr? Nuk është çështje e Greqisë me Shqipërinë. Është në radhë të parë çështje e Shqipërisë me veten e vet dhe me qytetarët e saj. Greqia është një çështje e Bashkimit Evropian. Po natyrisht, është një çështje e Shqipërisë me Bashkimin Evropian dhe në të njëjtën kohë është një çështje e Shqipërisë me qytetarët e vet që në të njëjtën kohë janë dhe qytetarë njëherësh të Greqisë, të Shteteve të Bashkuara të Amerikës apo edhe vendeve të tjera të Bashkimit Evropian. Rrjedhimisht që të gjitha këto janë instrumenta të lishme dhe që do të përdoren për një qëllim i cili është qëllim i drejtë dhe në favor të një të drejte që konsiderohet e shenjtë siç është ajo e pronës. Në mungesë gjykatës kushtetuese, ligji pritet kalojë nesër seancë plenare. Ku mund ta kërkojnë drejtën pronarët apo? Natyrisht që rruga është e gjatë dhe kalvari në situatën aktuale politike bëhet edhe më i vështirë për të gjithë këta pronarë, por unë jam i bindur se drejta e pronës nuk humbet. Ky është mesazhi që nxjerrin duke studiuar shembuj të ndryshëm të historisë, prandaj. Po duhet të kesh nerva dhe para që të merresh. Duhet të kesh nerva, duhet të kesh vullnet dhe mbi të gjitha rezistencë ndaj tyre metodave që shpesh herë nuk kanë asgjë që i dallon nga metodat mafioze në trajtimin e rasteve të pronës në jug. Sipas Dule, ty kërkojnë ndjes që po ndërhyj, duke marrë shkas nga këto që ju sapo thatë. Juve vetëm në tribun që keni për disa probleme shumë specifike që humbasin në dukje në morinë e lajmeve të ditës, keni mediat, keni daljet për shtyp, keni Facebookun tuaj, Twitterin tuaj. Çfarë bilanci bëni ju nga një vit mungesë në parlament? Ishte veprimi i dur, njerëzit tuaj ju kanë thënë, more Vangjel. Zoti Xhafo është e vërtet që ka një kosto, ose të shkoj pak se çfarë fituat tek e fundit? Më larg në kohë. Në vitin ju, jo opozitar, po, jo grupi opozitar, ju, shumë specifikisht Partia Bashkimin për Drejtat e Njeriut. Në vitin e zgjedhjeve problematike, 1996, isha një nga deputetët që fituan mandat dhe që nuk pranova të betohesha si deputet. Kam pasur dhe ruaj marrëdhënie të shkëlqyera miqësore me zotin Theodoros Pangalos, i cili është i njohur në Greqi, por edhe më gjerë në Evropë, si ministri i jashtëm, dhe është shumë i njohur edhe në Shqipëri. Dhe pata një bised të gjatë, dhe më tha shiko, Vangjel, nga studimet e mia, nga përvoja ime, nuk ka se çfarë të fitoj dikush i cili nuk është i pranishëm. Kjo është mëse e vërtet. Edhe ne, po ta gjykosh nga ky kontekst më i gjerë, do të mund të thuash se lëvizja nga opozita dhe rrjedhimisht edhe nga unë personalisht ishte e gabuar. Por, kjo nuk ishte rrjedhoj e një momenti, një vendimi impulsiv të momentit. Por kjo është rrjedhoj e disa situatave të cilat agravuan derisa detyruan opozitën që të vendos mos praninë e vet në këtë lojë e cila po shndërrohej në farsë dhe fati që i rezervonte qeveria opozitës ishte ajo e gjethes së fikut. Për të fshirë pikërisht nuditetin e qeverisë dhe të aktivitetit qeveritar. Isha shprehur në parlament. Ishte një podium që gjithmonë e kam preferuar, por vitin e fundit, para se të jipnim dorëheqjen,
kisha abstenuar në mënyrë sistematike. Përse, se populli mençur thot, kurse je fjalën, aty ku humbet pesh. Jemi në një fazë ku duhet të jemi shumë të vëmendshëm, jo vetëm si politikan, si forca politike, por kryesisht si qytetar të përgjegjshëm. Jetojmë fenomenin e një demokracie që po vdes. Po e huazoj termin nga një libër shumë i njohur, i para 2 viteve i botuar nga 2 profesor të Harvardit, Levitski dhe Ziblatt. Dhe po të shikosh rastet që ata kanë studiuar në vendet të 5 kontinenteve gjatë gjithë shekullit të 20 se si vdesin demokracitë, e shikon se kemi një laborator të mirëfillt sot në Shqipëri se si vdes demokracia. Dhe nuk mund të heshtësh, mund të kesh kosto. Partia Bashkimin për të Drejtat e Njeriut është një parti e vogël. Është në marzhin e futjes apo të mos futjes në parlament. Dhe kostoja e një lëvizje të tillë mund të jetë edhe fatale. Por nuk është qëllim në vetvete. Ekzistenca politike kur nuk ka mundësin e kontributit në thelbin e sistemit të Republikës që është mbrojtja e demokracisë. Ne shohim për ditë një degradim në të gjitha drejtimet. Dhe kur je i pashpres se mund të kontribosh në një kohë që njerëzit presin prej teje, të kanë dhënë besimin, që në emër të tyre të ndikosh jetën politike dhe ti je i pamundur, më mirë në këto situatë anormaliteti, tu japësh atyre mesazhin e qartë se misioni është i pamundur. S'po e kuptoj nga cila anë po anoni, duke pasur parasysh që pranoni që është gabim, zoti Pangalos ju ka vënë në duke në 96, në bën 2 herë, duke menduar që në herën e tretë nuk do ta bëni këtë dilin nga parlamenti, por prapë thoni njerëzve duhet të dhënë mesazhi. Kam përshtypjen se i keni dhënë këtij laboratorit të shkarjes demokracisë që quhet juve, elemente të tjera që të shkojnë në këtë drejtim me mos prezencën tuaj. Megjithatë të mos zgjatet shumë te kjo, të bëj një pyetje. Një fjalë e fundit. Riskonim me pranin ton në parlament të bëshim bashkëfajtor të kapjes përfundimtare dhe të instalimit të tiranisë. Se kuptoj, përderisa ke votën, përderisa ke fjalën, si mund të rrezikosh të bësh? Së pari, cilat janë elementet që përshkruajnë këta zotërinj profesor të nderuar? Cilat janë simptomat e vdekjes së një demokracie? Kemi një mazhorancë e cila shkel në mënyrë sistematike e rregullat e njohura të lojës politike, duke filluar që nga zgjedhjet e vjedhura manipulimi i tyre, që nga anashkalimi apo shkelja e rregullave të lojës parlamentare, që nga zhvlerësimi dhe konsiderimi si armik i opozitës, hilarizimi i saj, intimidimi i medias dhe kështu me radhë. Nderuar, a ishte 96 që ju e keni përjetuar politikisht? Pra domethënë, nëse unë kam pasur fillimin sa të mia si gazetar, momentet e para kur njeriu fillon të jetojë me ndërgjegje, ju keni jetuar me ndërgjegje plus edhe politikisht në 96. A ishte një moment në 96, 97, po dhe 2 vite që i paraprin mbas referendumit 94, referendumit kushtetues, një etat pjetë demokracisë shqiptare, ose ndoshta pika me ullit e viteve 90 demokracisë shqiptare, po apo jo, vetëm kaq? Po. Po. Atëherë, duke bërë një vështrim retrospektiv nga 92 mbrapa, qoftë edhe 91, se dhe zgjedhjet e 31 marsit 91 nuk ishin kaq të këqija po t'i krahasosh me këto të sotme. A nuk ka një lloj kurbe luhatëse, pra demokracia si sistem në vetvete mund të ketë ulje ngritjet e saj, po nuk përfundon kurrë në diktaturë? Jo, nuk është e vërtet. Përfundon, e rreziku i përfundimit në diktaturë është gjithmonë i hapur. Në një vend si Shqipëria i rrethuar nga... Mos harojmë. Kemi dhe Turqinë, një vend që mbahet si vend autoritar, po ku na tregoi shembulli që gjithsesi situata mund ndryshojë me zgjedhje. Stambolli ndroi, pavarësisht autoritarizmit të zotit Erdogan. Mos harojmë se nuk e jetuam pavarësisht dëshirës zjarrt demokracinë asnjëherë në mirëfillësinë e saj. Kemi jetuar gjithmonë gjatë gjithë këtyre 30 viteve në një sistem hibrid. Dhe kjo nuk është thjesht një interpretim subjektiv, personal apo i opozitës, apo, nuk e di, i oponentëve të kësaj qeverisjeje.
Këtë mund ta gjeni shumë qartë edhe në përshkrimin që i bën ekonomisti situatës së sistemeve politike në të gjitha vendet e botës. Si është vlerësimi që keni për lëvizjen e presidentit? A është ai deus ex machina që do zgjidhë këtë situatë hibride? Shikoni. Një pyetje për shumë personale, më fal. Nuk e harrojmë pyetjen sepse ka të bëjë me vazhdimsinë. Ju ishit në mitingun, si antari, vazhdoni të jeni një tek pjesë e opozitës apo jo? Po, dash edhe një intervistë për kanalin tuaj nga dita e protestës. Domethënë keni qenë. Të së dielës. Shumë bukur. Okej. Atëherë, ju të gjithë teleshikuesit që po na ndjekin ne mund të kenë parë Po, intervistën tuaj, natyrisht. Nga ndonjëherë në televizion përsëritja është e këshillueshme dhe e kërkuar. Atëherë, ju po keni qenë domethënë e gjetët veten tek artikulimi, tek batutat kuqezi, tek jo për sa i përket çështjes përkatësisë, shqiptar grek, po tek retorika nacionaliste e presidentit. Dëshiroj t'ju them diçka para se të kaloj drejt për së drejti në thelbin e pyetjes. Që në maj të vitit të kaluar jam shprehur publikisht dhe dua që t'i qëndroj konsekuent asaj se presidenti i Republikës është i vonuar në lëvizjen e vetë. Që nga momenti që nuk plotësohet, nuk përmbushet kërkesa e gërmës dhe e frymës së kushtetutës, je i detyruar si pari i vendit të veprosh. Dhe kur nuk ke hapësirat taksative kushtetuese, ke për detyrë t'i kërkosh ato në precedente, të cilat janë një element bazë i së drejtës anglo-saksone. Ku e kanë fjalën? Pasi përfundoi procesi i zëvendësimit të vendeve vakante të lëna prej përfaqësuesve të opozitës në parlament. U ezauruan listat dhe u arrit vetëm numri prej 122 deputetësh në parlament, kemi dështim në plotësimin e parakushtit kushtetues që kërkon 120 vende në parlament. Rrjedhimisht ka humbur legitimitetin e vetë parlamenti. Jo më larg se dje, kam pasur një diskutim me një jurist të njohur. Në këtë studio kishte parë intervistën që kisha pasur me zotin Gjata, që është konstitucionalist. Dhe më dha një rast, sigurisht ftova ta thot në televizion, po nuk do të përzihet në këto ngjyra tuaja politike majtas djathtas. Dhe më dha një rast shumë konkret. Kemi zgjedhjet e ardhshme. Një parti e vogël, le të themi Partia Socialdemokrate, që sot drejtohet nga zoti Tom Doshi, fiton një vend në Kukës, lista Kuksi ka qarku i Kuksit, qofse mbetemi në këtë konfigurim ka 4 deputet, një moment caktuar nxjerr deputetin ose del vetë nga parlamenti dhe lista shteron se sa ka 4, 8 veta, i thot asnjë s'do hy. Dhe ngjelet parlamenti me 139 deputet. Çfarë do të ndodhim? Do të shkojmë, do ta shkrim atë parlament që ta bëjmë me 140? Sepse precedenti është njësoj. 139 nuk janë 140, edhe 122 nuk janë 140. Kam biseduar me shumë jurist dhe konstitucionalist. Fatmirësisht në Partinë Bashkimi për të Drejtat e Njeriut aderojnë njerëz shumë të nderuar të botës së jurisprudencës. Këto janë artificie. Pse? Dhe interpretimet të tilla Shras konkret. Po, do t'ju them, në vazhdim. Dhe duke i qëndruar në mënyrë rigoroze gërmës, pa lemë më të kalosh edhe të fryma e ligjit dhe kushtetutës, vëren se në Republikën e Shqipërisë përpara këtij sistemi zgjedhor, ligji parashikonte rastin kur kishim zona njëemërore. Çfarë ndodhete në zonat njëemërore? Në qoftë se për të gjitha eventualitetet, që nga humbja e jetës dhe deri tek humbja e lirisë dhe deri tek dorëheqja, zhvilloheshin zgjedhje të pjesshme. Në këtë rast ndodhet për kryetar bashkie, sepse është i njëjti sistem mazhoritar. Me votë direkte nga populli. Në këtë rast, në qoftë se në qarkun e Kuksit ndodh që për njërin apo për arsye të ndryshme mbetet vakante një prej mandateve, atëherë mund të provokohen zgjedhje vetëm në atë qark. Listat janë sovrane, në çdo qark, ka numrin e vetë mandateve dhe përjedhoj mund të zhvillosh zgjedhjet në atë qark për të plotësuar vakancën. Në këtë rast,
mund të zhvilloshin zgjedhje në disa prej qarqeve. Nuk e di në këtë moment. Atëherë, në disa prej qarqeve, por jo në shkrirjet parlamentit. Pra, mund të zhvilloshin zgjedhje në disa prej qarqeve, por çfarë ndodh? Këtu nuk kemi thjesht një proces teknik zëvendësimesh apo jo zëvendësimesh. Edhe ata zotërinj, të cilët janë sot dhe pretendojnë rolin e deputetit në sallën e parlamentit, nuk e kanë jo vetëm moralisht, por edhe nga këndvështrimet të tjera, politikisht dhe pjesërisht edhe juridikisht. Përse? Sepse me sistemin që ne kemi sot në vendin ton, Vangjel Dule, kur nuk është kryetari i partisë, është një numër në listën partjake. Dhe atë që votojnë qytetarët, nuk është si në zonat një emërore. Votojnë kreun e partisë me atë që përfaqëson dhe programin që ai paraqet. Këtë sistem kemi pranuar, rrjedhimisht, unë jam kundër këtij sistemi, kam qenë që në fillimet e tij, por për fat të keq, këtë kemi sot. Vjen një mesazh, po e lexoj. Kushtetuta thotë është akti më racional i mundshëm. Fakti që si ka dhënë zgjidhje, do me thënë që nuk e konsideron problem mos pasin e numrit të plotë të deputetëve. Nëse vakanca do të prishte parlamentin, patjetër që ky do të ishte një rast që do të gjente zgjidhje në kushtetutë. Interpretim ligjor. Atëherë rikthejmë pyetjes së pyetjes. Ju keni këtë qëndrim, nuk po duhet. Ne duhet që të kemi parasysh se ndërhyrjet në kushtetutën tonë nuk kanë qenë racionale. Kemi pasur fenomenet asaj që mund të themi ndërhyrje overnight, të pastudiuara brenda natës, siç ishte ajo e lëvizjes me konsensus të Partisë Demokratike dhe të Partisë Socialiste, Partia Demokratike në pushtet dhe Partia Socialiste në opozit, ose pak të njohur, Basha, Rama, që solli ndryshimet kushtetuese, pasojat e të cilave po i vuajmë edhe sot. Juve, këtyre konstitucionalistëve, unë do t'ju ktheja një pyetje. A ka një precedent të ngjashëm, një vend të Bashkimit Evropian, një vend të Këshillit të Europës, ku nuk përmbushet kriteri kushtetues i quorumit të parlamentit? A ka një vend të Bashkimit Evropian, të Këshillit të Europës, në cilën jemi antar që prej 95-s dhe ku duhet një minimum kriteresh demokratike për të qenë pjesë, apo antar të USB-s, Organizatës për Siguri dhe Bashkëpunim në Europë, ku opozita del nga parlamenti, pavarësisht se të gjithë, përfshirë Bashkimin Evropian, përfshirë edhe Bashkuar të Amerikës, mos dil. Është e vërtetë që kjo ka qenë këshilla, mos dil. Kjo këshilla ka qenë taksative, madje. Por, pasi ti vësh në peshore, qëndrimi brenda dhe shndërimi në fasadë të një farse, me daljen nga parlamenti dhe ekspozimin e situatës reale të një vendi, unë e konsideroj se ishte një lëvizje që pavarësisht se është ekstreme, justifikohet se ndodhi në situata ekstreme. Tani dhe njerë, ju lutem, se nuk duhet të zgjadem në një pikë, por është ushtrim logjik ky. O justifikohet nga situata ekstreme, situata jashtëzakonshme, masat jashtëzakonshme thuhet, ose është i gabuar? Jo, është e justifikuar nga situata, pra, të jemi të qartë sepse e diskutuam çështjen në dy faza dhe mund mos dali konkluzioni i duhur në tërësi. Pra, në një kontekst normaliteti, siç gjykon deputeti belg, deputeti grek, deputeti kroat, është e papranueshme. Por në kontekstin e caktuar të zhvillimeve politike në Shqipëri, është më se justifikuar. Më intereson deputeti belg, më intereson Vangjel Dule. Vangjel Dule tha ishte gabim. Vangjel Dule, jo, nuk tha ishte gabim. Kthej kasetën. Vangjel Dule nuk tha ishte gabim, është konsiderohet si lëvizje e gabuar duke gjykuar nga një këndvështrim racional. Ata kur të nxjerrin strishën e lajmit, do ta dëgjojnë dhe do ta dëgjojnë me shumë kujdes, sepse ju e keni thënë në këtë mënyrë. Ndoshta ai është lapsus i atij momenti, por konkluzioni jemi këtu dhe diskutojmë. Konkluzjoni është se në një kontekst normaliteti dhe racionaliteti politik, nuk është një lëvizje e pranueshme. Në kontekstin aktual të zhvillimeve politike në vendin ton, ishte një veprim in extremis në situata in extremis. Rrjedhimisht i përligjur. E thënë shqip-shqip. Ishte i përligjur. Shqip-shqip i bët llogarit gabimin atë. Ishte i përligjur. I bët llogarit gabimin atë. Nuk i bëm llogarit as pak gabim, sepse po të kishim vazhduar të qëndronim në parlament, situatat dhe reagimin ndërkombëtar do ketë qenë më i vakët ndaj aktivitetit të qeverisë,
arbitrariteti saj do të ishte thelluar edhe mëtej në interesave. Dini se respektoj, po do të ndaloj. Tani, se dhe teleshikuesit na dëgjojnë, ne po zgjatemi në një pikë domethënë që ka kaluar. Por që ka të bëjë me aktualitetin, sepse presidenti tund këmborën e alarmit thot ose më saktë shpatën Damokleu thot do ta shkri parlamentin. Tani një pyetje kam unë. Duhet ta kishte shkrir pra? A duhet ta kishte shkrir thonë? Po mirë, çfarë ndryshoi? Që prej majit të vitit të kaluar. Komuniteti ndërkombëtar i tha qeverisë bëj zgjedhjet. Zgjedhjet e 3 qershorit u bën. Komuniteti ndërkombëtar i tha qeverisë 1.ca miliard, nga të cilat gati 300 milion donacione, që nuk janë pak, dhe të tjerat kredi. Dhe gjithmonë e kam thënë në këtë studio me gjithë ftuarit që kam pasur, edhe kredi, se ka njerëz që thonë, kredi, po kredi, por nëse ne të dy shkojmë në bankë dhe ne nuk jemi të besueshëm, banka nuk na jep asnjë kokër kredi, asnjë overdraft, jo më të na japi kredi. Kështu që një qeveri që ka gëzimin e kreditorëve, besimin e kreditorëve dhe jep edhe 300 milion donacione, nuk që nga kaq Zoti Xhafo. U bubu. Të gjitha ata. Ose se ju jeni politikan i vjetër, e dini më mirë. Në politik gjithçka është perceptim. Pra, do më lejoni... Kaq, ishte pyetje me gjithë komendim brenda. Do më lejoni sepse reagimet nga komunitetin ndërkombëtar janë të ndryshme. Dhe, për ta futur jetën politike të vendit tonë në brazdën e duhur, njeri bie majtas, tjetri bie djathtas, dikush i bie më fort, dikush e lubrifikon me qëllim që të arrihet normaliteti. Folëm për 96. 96 sa do e largët të jetë për ne, për diplomacit e vëndeve të ndryshme, është një shkuar shumë e afërt. Dhe është një precedent i rrezikshëm. Prandaj dhe ne i paragjikojmë shpeshherë diplomatët e huaj, të cilët i mëshojnë më shumë stabilitetit. Shpeshherë duke sakrifikuar elementet të demokracisë dhe shtetit të së drejtës. Por ata janë në të drejtën e tyre. Atë precedent kemi krijuar ne. Ajo është ngullitur si përshtypje. Dhe është një diçka që nuk duhet përsëritur në radhë të parë për ne, por edhe për ata në asnjë rast dhe në asnjë kondit. Rrjedhimisht, unë dëshiroj të theksoj se nëse ka mendim më përfaqësues për çka ndodhi më 30 qershor të vitit të kaluar, duhet të shikojmë raportin përfundimtar të Odirit. Kam një Twitter që nuk e pëlqeu media jonë për ta reflektuar të asaj kohe. Isha i vetmi në këtë republikë që mora penën dhe shkruajta një Twitter falenderimi për zonjën për ambasadoren e nderuar Glover, se kontributi i saj për fatet e demokracisë së këtij vendi do të duket në shumë vite të së ardhmes. Sepse bëri një radiografi jo vetëm të procesit zgjedhor, por edhe të sistemit të drejtësisë, edhe të funksionimit të institucioneve të ndryshme, edhe kështu me radhë. Rrjedhimisht, duke i vënë edhe një herë në balancën këto dy variante që ekzistonin, shndërimin në një fasad duke bërë durim thjesht dhe vetëm për një artifice institucionale, apo largimi duke përbërë në një farmase një zgjidhje out of the box, e cila është kritikuar sistematikisht dhe intensivisht nga faktori ndërkombëtar, unë mendoj se kjo e dyta i vlejti më shumë vendit dhe fateve të demokracisë. I them pyetjes parlamentit për mirë thash parlamentit dhe presidentit, thatë presidenti duhet ta kishte bërë, është i vonuar që në maj ka shkelur kushtetutën presidenti që s'e ka bërë? Nuk është një detyrim taksativ po ta shikosh gërmën e kushtetutës. Por presidenti s'është gjikundi në kushtetutë që presidenti i një vendi. S'është gjikundi, Kryetari i parë. Në Athinën e vjetë ishte qytetari i parë. Edhe këtu është qytetari i parë. Është Ilir Meta qytetari i parë i Shqipërisë? Po, është qytetari i parë. Formalisht po. Me ceremonial po. Rrjedhimisht edhe Ilir Meta, Gramoz Ruçi i dyti, Edi Rama i treti. Duhet, jo, kryeministri i dytë. Ceremonial. Ndoshta, po më duket se është kryeminist. Nëse kryetari i kuvendit. Rëndësi ka që kur kemi një deviancë të tillë kushtetuese, kur parlamenti duhet të ketë 140 dhe ka 122, që të nesërmen e plotësimit të këtij procesi duhet të ishte shpërndar. Por, ju lutem një diçka. E kemi shndruar debatin në një debat juridik. Jo ka të drejtë, jo s'ka të drejtë. Politika nuk është jurisprudencë. Politika ka
Kjo në lashtësi, Pra presidenti po luan kjo politikisht. kur u fol, Presidenti po luan më lejoni, nuk thash diçka të tillë, do dalë në atë konkluzion përfundimtar. Kjo në lashtësi, ai që ka të drejtën e votës, presupozohet se ka përgjegjshmërinë e duhur për të shprehur nëpërmjet votës për fatet e përbashkëta. Por në të njëjtën kohë, është dhe ana tjetër. Ati i cilit i besohet duke marrë si të dhënë përgjegjshmërinë e tij individuale, politike. Ne fatkeqësisht ram në njerëz të papërgjegjshëm. I pari i mazhorancës nuk karakterizohet nga përgjegjshmëria individuale, politike, shoqërore. Dhe kjo është një fatkeqësi. Shikoni, sot u shpallën zgjedhjet edhe në Serbi. Nuk dua të hyj numërimi të sa vendeve janë shpallur zgjedhje të parakohshme për arsye të situatave politike shumë më pak të rënduara se sa ajo e jona. Dhe gjithsesi këtu qëndrimi, survivalism i themi në anglisht, është një fenomen më negativ që mund të karakterizojë një politikan. Mbijetuesi e kthen qëllim në vetvete. Nuk kanë dërmend as të zhvilloj vendin, as të kryej reforma, as gjë pregjëje me përjashtim të një qëllimi ekskluziv të zgjasi qëndrimin e vet në pushtet. T'ju bëj një pyetje që i del jashtë politikës. Në 1 vjetorin e vrasjes së qytetarit Kaqifas, ju kërkuat për hir të familjes dhe të ngjarjes që ka ndodhur që drejtësia të dalë me versionin e saj, pra të kemi një version. Edhe në intervistën e fundit që kemi pasur bashkë, një tjetër televizion e keni ngritur me forcë këtë shqetësim si një shqetësim qytetar dhe normal. Informacionet e fundit, jo zyrtare, po e them unë i pari, para se më përgjigjen ju që janë zyrtare, është që zotëria ka vrarë veten. Ky është një version që edhe këtu në ABC News, kolegu Ferdinand Ervishi ka thënë këtu e 2 vjet përpara, e kemi vazhduar përpara disa ditësh kur doli lajmi që ka burime nga prokuroria që kërkojnë këtë gjë. Vetëm se prokuroria shqiptare është pak në siklet për ta thënë me që kryeministri ju tha që e vrau Renea. Por as provat e balistikës, as provat e tjera nuk e vërtetojnë dhe nuk e mbështesin këtë fakt. Çfarë do keni, cili është komenti juaj, çfarë do ta lehtësonte kjo familjen, me sa keni ju kontakte, ju vetë, gjithë atë komunitet që ndjeti prekur nëse këtu nuk do të kishim pasur një vrasje shtetërore? Sikurse ju e keni quajtur? Disa elemente. Së pari, kemi deklarata të vetë Reneas pas ngjarjes, zyrtare, që thonë se ata ishin autorët e vrasjes, për shkak të rrethanave. Kemi kryeministrin që pohoi po këtë gjë. Kemi njoftimin në shtyp të para disa ditëve, por që u përgënjeshtruar nga prokuroria kompetente e Gjirokastrës si fake news. Rrjedhimisht ajo që unë dua të theksoj është se janë kaluar të gjitha afatet institucionale, morale, politike, njerëzore, humane, dhe duhet që të dali versioni përfundimtar dhe i vërtet. Çfarë ka ndodhur? Sa herë që shprehem për këtë rast, gjendem në fokusin e sulmeve nga më të ndryshme, qoftë ato publike në media, apo edhe ato individuale në rrjetet e mia sociale. Në një kohë që... Ty e them një gjë detaj që ndoshta mund t'ju... Në një kohë që... Mund t'ju ngushëlloj sa Zoti Xhafo, ju lutem. Jo vetëm një detaj, më fal. Për ta shtensionuar pak. Kolegu Ferdinand Ervishi është gjendur në sulmet këtu e 2 vjet përpara të gjithë atyre patriotëve që donin që zotërin ta kishte vrarë Renea, sepse doli me versionin që ishte vetvrasje. Kështu që do gjenden gjithmonë njerëz, një pjesë do t'ju lëvdojnë, një pjesë do t'ju shajnë, një pjesë do t'ju... Nuk e thash... Kështu që i abstragojmë nga njerëzit dhe flasim... Ne kemi një përgjegjësi. Pikërisht, ju si përfaqësues i medias dhe unë si një përfaqësues politik. Ne duhet që jo të shkojmë pas mentalitetit të disa individëve apo grupimeve. Politikani, por për mua edhe pushteti 4 që është media, ka rolin edhe ta udhëheqë qytetarin edhe shoqërinë. Ky është ndryshimi i një individi nga një element prominent i një shoqërie në pozitën e politikanit apo të gazetarit dhe kështu me radhë. Dalja e së vërtetës është në interes në radhë të parë të shoqërisë dhe të qytetarëve. Është humane për atë familje. Është kërkesë. Nuk është kërkesë apo tek Vangjel Dules.
Kur e thekson Vangjel Dule, fillon breshëria e sulmeve. Kur e kërkon Parlamenti Evropian, heshtje. Pse nuk i kujtojmë opinionit tonë? Në këtë marrëdhënie që unë përpiqem ta kem sa më të hapur, sa më transparente dhe sa më dashamirës. Është kërkesë e një rezolute të caktuar të Parlamentit Evropian, që kërkon transparencën. Përse për çdo rast në këtë Republikë kemi një përgjigje zyrtare, ndërsa për dhimbjen e asaj nënne, një vit e gjysmë pas ngjarjes ende nuk ka një përgjigje se çfarë ka ndodhur. Rrjedhimisht. Keni një ide ju pse vonon përgjigje? Ju jeni me origjinë nga Gjirokastra dhe besoj njohet tuaja në Gjirokastër dhe për shkak pozicionit. Zoti Xhafo, keni pyetur qoftë edhe jo zyrtarisht çfarë mban? Unë pyes veten. Varianti që ne kemi mendojmë që na çon ne në logjik, në duke ndjekur arsyetimin, është që pikërisht nga që thanë që e ka vrarë ne, ja tani kanë siklet thonë që Zoti Xhafo, unë pyes veten. Pyes miqt, shokët dhe të gjithë ata me të cilët kam fatin të bisedoj për ditë apo në mënyrë sistematike. Nuk është vetëm mosdhënia e përgjigjes. Mos harrojmë se u la pavarosur për shumë e shumë ditë, duke thyer jo vetëm ligj, por edhe zakone, edhe humanizmi, nuk lihet njeriu i pavarosur. Nuk e pranon asnjë kod i asnjë shoqërie njerëzore në çfarëdo lloj stad zhvillimi të jetë ajo. Janë të papranueshme. Janë sa ditë u la? Mbi një javë. Po mirë, për arsye hetimi, për arsye autopsie, në morg mund të mbahet. Për asnjë lloj argumenti dhe racionaliteti. Në një kohë që pati shumë spekullime, fake news, abuzime sistematike si gjatë atyre ditëve dhe në vazhdim. E vërteta shëron, duhet transparencë për të gjithë, të mësojnë të vërtetën. Si ndodhi, pse ndodhi. Edhe një pse nuk e thonë, janë pa aftë, kanë të më të mos... Nuk mund të di, nuk mund të di. Mos të bësh një autopsi, një ekspertizë. Mjafton të them se është i gjithë trajtimi i çështjes që nga momenti 1 deri më sot është i papranueshëm dhe lë hyje të rënda dyshimi. Okej, mirë, s'po këmgull, ju por nuk mund ta di. Nuk keni. Nuk mund ta di. Mirë, zoti Dule, shumë faleminderit që ishim bashkë dhe që pranuat ftesën për të qenë në studio. Nderuar teleshikues, duke falendëruar zotin Vangjel Dule, i cili ngriti me shqetësim çështjen e pronave që qeveria, sipas zotit Dule, do të vënë një rrezik të madh me përklijin që po diskuton dhe që unë thash kemi shqetësim të ngritur dhe nga shoqata e pronësime drejtësi, shoqata e pronarëve legjitim.